Besoj që tash jemi të gatshëm ja fillu. Faleminderit që pretet pak. Po vazh, nëse mund e dikush me konfirmu, nëse po dëgjoj mirë. Okej, faleminderit Terza. Pro, kjo është dita e dyte e këtij trajnimi në Power BI edhe e fundit. Dje kemi biseduar në përgjithësi se çka është Power BI edhe cilat janë disa prej cilësive të tij kryesore. Jemi lidh me një data sa që në Excel dhe i kemi ndërtu disa vizualizime. Sot do të vazhdojmë aty ku e kemi lënë dje. Edhe do të vazhdojmë pas edhe me pjesën e fundit që është edhe sharing, të cilën nuk e kemi përfunduar dje. Më duket nuk lejohet kjo me bon me record dikush tjetër, kushdo që çoj këtë kërkesë na vje keq. Përderisa jemi këtu tek explicit edhe implicit measures, kem thonë që përdalim prej gjuhëve programuese ose toolsa tjera që përdorin në analizë të dhënave, qoftë si SQL, Python apo R. Power BI e ofron një mundësi më të lehtë edhe më të shpejtë të analizës së dhënave për shkak që përdalim prej këtyre toolsave tjerë ku çdo formulë që shkruhet, çdo formulë do të shkruhet domethënë për personin, do të jetë hard-coded. Dhe ndërsa në krasim në Power BI sistemi na mundson edhe këto implicit measures apo kush që ka qenë dje që i kem po që mundemi thjesht me bon një fush, një kolon me vendos në vizualizim edhe pastaj me i tregu sistemit se çfarë lloj agregimi po doj me bon apo doj me bon mbledhjes apo doj me gjithë mesatorën apo çka po doj me bon. Edhe kjo e po më dje që shë nëndimoj me i kriju këto vizualizime me kogja lehtësi. Edhe ideja me këto implicit measures është përderisa janë të përdorshme, kogja hynë punë shpesh, është dhe herë rëndësishme pasaj që të vazhdojmë edhe pak më vonë me explicit measures apo formule që do të shkruajmë vetë, për shkak që në rastet kërkohen analiza apo raporte më komplekse, këto shmis në rastet nuk mjaftojnë, po me gjitha të janë kogja të përdashme. Dje kemi për pjesën e fundit e patëm, kemi full për Artificial Intelligence Visuals, edhe po më që shmundin me përdur se cilin për këtyne, edhe me morë një përshtypje lidhje me ato se qka është të ndodhë lidhje me analizat, dhe me thonë patën tuna vetë me bondë një analizë vetë fillimisht, kena japë ke këtu e analizash në dhamë kogja një pasqyrë të qartë lidhje me se ku do të më fokusu ma shumë. Për shembull në bot kjo që ky vizualizim që quhet decomposition tree e pun që prej këtij domethën mundesh me i shpjegu sakt për shembull çka i shpjegon te shitjen çish mundami me kuptu kush janë ata apo cilë faktur kanë diku që na me pos shitja apo me gjeneru revenues më të mëdha dhe pun që mundemi me pos fushat ndryshme në këtë rast për shembull një kolon që kemi ka qenë që me çfarë lloj zbritje janë shit produktet edhe në pos kësaj mundem me identifiku se cilët janë për shembull këtë rast segmentet që blejnë më shumë që blejnë më shumë apo më së paku në bost të discountit. So, me idenë që dashur me kuptu nëse kemi zbritjet më vaja, kush janë ata që blejnë më shumë edhe kush janë ata që blejnë më pak. Në këtë rast kur nuk ka zbritje hiç, prapë po më një na tregoj këto fushat që kush janë këto segmentet që pe cilave biznesi unë përfiton më shumë. E kjo këtu janë domethënë të rëndësishme për shkak që na mundsojnë me po një pasqyrë kohë të mirë lidhje me atë se çka jemi se çu ku gjendemi si kompani. Dy çështje tjera të cilat kemi me fol lidhje me vizualizim janë drill down apo drill through. Kur kemi biseduar në fillim, thamë që Power BI mundëson kriimin e raporteve apo vizualizimeve interaktive. E qa do të thotë kjo është që qa do të thotë kjo është që brenda vizualizimeve nuk më besin thjesht si të tilla, mirë po gjdo vizualizim që e kemi është një lloj filteri. Për me eksploru ma shumë, pa i copy-paste këtë vizualizimin tjetër, pra, ta marrim shembull që kemi dy vizualizime në këtë faqe, edhe një tabelë, edhe këtë anash, një bar chart.
Ta është ideja është që shpesh herë mundet me nërë ideja me thonë, okej, këtu i kemi për gjitha shtetet, po të më shumë po dojmë me po vetëm për Kanadon, pasi që këtu i kemi dhonat për gjitha shtetet. A nëse klikujmë Kanadon, automatikisht ideja është edhe në fushën tjetër, në fushën tjetër kthehen, do të thonë, për shkak të klikojmë këtë rast, në fushën tjetër na filtrohen, se kjo po na dal më poshtë, na filtrohen dhonat për këtë pjesë që e kemi kliku. Në këtë rast, për shembull, me këtë ngjyrë të verdhë është segmenti i qeverisë edhe në shtetin e Kanadas, pra nëse klikojmë këtu, na dalin pjesë vetëm të kësaj që e kemi kliku. Do më thonë, raportet janë interaktive, mundemi me i përdor prej njënës të këtjetra, do më thonë, me i filtru. Po, këto pika që kemi fol janë drill down edhe drill through. Qa na mundësojnë këto është me i po të dhënat, për shumë drill down, me i eksploru dhënat brenda një hierarkie. Ta morim shambull, nëse kemi një kolumë që është foq vitin, një që është foq mujin, normalisht ideja është me i kriju dy vizualizimet ndryshme, i po shqitin pos mujt apo vitit, mirë po mundemi edhe këto të dyat me i vendus me një vizualizim të vetëm, edhe me po drill through, edhe pastaj me posë që shëndron gjendja. Për me demonstru këto, po e kryojmë një vizualizim thjesht, një, po e morim këtë bar chart, edhe këtu po e vendosim në y-axis, po e vendosim shtetin, ndërsa në x-axis po e vendosim gross sales. Ta shti po i shohim shqitjet që i kemi për se cilin shtetë, në Amerikë, në Kanadë, Francë e kështu më rovë, këta mundemi me regullu pak me vendosë edhe data label që me po shifrat sakt. Mirë po nëse dojmë ta shti me po se cilat produkte në shqitjen mas shumë të në Amerikë, duhet me kryu një tabel tjetër edhe me vendosë ato produkte. Por sa një mundësi tjetër që me morë produkten edhe me vendosë këtë tek y-axis. Dhe më thonë, edhe në momentin që e vendosim këtu, këtu lartë në dalin disa shigjeta, që në thonë që mundemi me shkua dhe me i po donat me nivel të hierarkisë. Për shambull, këtu du të me kliku së pari, me thonë që po e bojmë anë këto, edhe ta shtë i klikujmë në shtetit e bashkuunet e Amerikës, edhe me njëherë na tregon produktet ma të shqitu në këtë shtetë. Mund të me u këthy pra, pa me shku në Meksikë, edhe na del paseo, për shambull, prap një të produkte. Por nëse dojmë me hyrë edhe ma thellë, po dojmë me i po në bost segmentit, po e vendosim a segmentin, atëherë prapë klikojmë në shtetë bashkuarët të Amerikës, klikojmë këtë produkt, edhe dalim cili segment i biznesit e ka blej ma shumë këtë produkt. Do thonë, këtë mënyrë mundemi me u thellu brenda një vizualizimit me po shumë nivele, do thonë, prej shtetit, produktit, nivelit biznesit, këtu mundemi prapë me vendosë edhe nëse me çfarë lloj zbritje është blej produkti, a është blej në zbritje apo pa zbritje, edhe nëse shkojmë te government e shohim që shumicën e produkteve që qeveria i ka blej ose sektori i qeverisë kanë qenë me zbritje të vogël, mirë po edhe janë këtu që i ka blej me zbritje që nuk kanë qenë që kanë qenë me zbritje të madhe. Pra, kjo shumicën qeveria i ka blerë me zbritje të vogël. Edhe kene apë një lajnë indikacioni se një pas ju qarë të morim shumë se me qëfar kujkimi na profitet ma shumë të prej cilit sektore kështu në ra. Pra, kjo është kjo që quhet drill down. Për ndryshe, kushtë dhe që ka nëjë pytje, mundë një lirisht me shkru në chat, ose edhe përmes mikrofonit, mënyrë që gjithë sanë me qenë asharun e mirë, mos me ikdi shka pa asharun. Po ka edhe raste tjera, kur nevoja është që me vendus të dhona më të detajuara. Ta marim shambull, ka shpesha mundut me pos kërkesat të tila që thojnë që okej, na prej këti vizualizimi, për shumë kërë të flasim për se cilin shtetë, na po dojna me po një pasqyrë qartë të detajun, e ta marim shumë si kur në Excel për gjdo gjë, për gjdo transakcion që ka ndodhë në atë shtetë.
Edhe ideja është që këto na mundëson për shembull drill through këtë rast, për shkak që mundemi me kriju një foqe veçmas, mirë po me ja mundësu qasim prej një foqe në ato zona specifike ku a i kërka, në që mi po zonat të detajura në lidhe me atë qështje. Qysh praktikohet kjo? Ta morë në shembol, njëra për mi po zonat ma detaju në zakonisht është një tabel, po kjo nuk është e kufizume në tabel. Ata morim shembull ku i vendosim këtu të gjitha pjesët më të rëndësishme. Po i vendosim shtetin, po i vendosim segmentin, produktin, vitin e ka bosam, nuk duhet me leju këto. Okej, vitin po i vendosim mujin, edhe po i vendosim discount brand, shitjet e kështu me radhë. Në dhomë po e krijojmë një tabelë që na i tregon një pasqyrë më të qartë në lidhje me çdo gjë që ka ndodhur në lidhje me krejt transaksionet. Tashti, ideja është që një mundësi është që milion këto veçmas, këtë faqen prej këne këto milion në njërë të ndome, pa dhe një tjetër është që te kjo faqe me specifiku që na këtu po dojna me mundësu me u bo drill through. Edhe duhet me vendos një kolon, në që me i tregu se në qëfar pej cilës kolon ose pej qëfar vizualizimi shë mundesh ti me bo një drill through në këtë faqe. Për shumë në këtë rast e kemë bo për mes country-t, për mes shtetit. Tash nëse vendosim country këto, me njerë nash faqe një buton që thot me u këthim vropë. Edhe për në këthim vropë atë kjo vizualizimi ku e kemi country. Tash ti qka në mundëson kjo, është që për shkak me shku tek mbi shtetet e bashkuara të Amerikës, edhe me shku drill through, me kliku me djathën, edhe me shku drill through. Edhe drill through në thot page one. Këtu page one, ne mundemi me shku edhe me abon details, për shdo rast. Edhe për shembull i kemi gjitha shtetet krejt shitit që shkanë dohë, mi po kërkisën që shme i po të detajune. Atëherë mundësojmë që prej kësaj me kliku me djathën, me kliku drill through edhe details, edhe në këtë rast, kjo në dërgën të kjo faqja apnej, edhe në të regon krejt detajet në lidhje me shqitjet që janë bëdu, më thonë prej këti shteti. Pastaj në mundësën që më këthi propa prapë këto, me shku të më shamu të këtë Fransa, prapë details, edhe që përshen i shuhim donat vetëm për Fransa. Po kjo nuk është e kufizuar te tabela, çfarë do lloj vizualizimi tash e krijon? Këto mundemi me kriju edhe një kartë, pa marrim shembull një kartë, edhe këtu mi vendos gross sales. Edhe kjo është për kreçt, për Francën tash, nëse kthehemi shkojmë tek Amerika, e kemi 27.3 milion, hajde ta shohim apo ban. Okay, tek details, po, 27.27, mi po nëse rumbullaksohet na e vlerën e njëjtë. Dhe më thonë që kjo është një mundësi këgja e mirë për që me jo mundësu persona që ndjekë ndonat mi po në njërë sa ma të mira dhe sa ma të detajune. Këto janë dhe më thonë dy pika këgja të rëndësishme që përdorën që e lecojnë këtë vizualizimin edhe kuptimin e ndonave në mënyrë ma të detajune. Një mundësi tjetër është një feature që quhet Edit Interactions, edhe kjo ka të bëj me ato që tha më herët që brenda një vizualizimi ose një faqe mundemi mi pas disa vizualizime të ndryshme. Ta marim shembull për e krijojmë edhe një herë për të rast një tabel me shtetin edhe për e bojmë krejt me gross sales, njërë që me kuptu ma sakt që ka banë kjo, po i vendosim produktin, ose discount brand, po e bojmë krejt një gross sales, hajt po e vendosim fund një donut chart, edhe këtu po i vendosim vitet, edhe pra gross sales. Në pak kjo ka vëmë, si këtu po i vendosim vitet, edhe këtu gross sales.
Tash që na mundson ke edit interaction ose e përmendëm edhe dje edhe tash në fillim që vizualizimet në Power BI janë interaktive, në kuptimin që mundemi me kliku këtu edhe me na filtru krejt dhënat në krejt foqen të bazu me një vizualizim caktuar. Për shembull, si klikojmë tek shitjet 2013, po na do më thonë, po është një parloj hjezimi në këtë rast, ku mundemi me i po shqitje, do më thonë shumë në shqitjeve tek kjo highlighted. Po kjo mundet mos me qenë, kjo mënyrë mundet mos me qenë gjdo herë aja që ne e pëlqejmë, sepse në ashtat ne dojmë që me reagun ndryshe, ta marim shamu kër e klikaj këto, unë du që të dy vizualizimet tjera me u filtru, ju me u hjezu, me u bon highlight kështu. Edhe kjo pasaj na mundëson që për mes këti funksionit Edit Interactions. E ke Edit Interactions nga mundëson, që fillëmisht ne duhet me kliku me një vizualizim, se lëndoj me përdor të amorem shambull, edhe mja specifiku që kur unë klikoj në këtë vizualizim, qëfar prismëri kanë, qësh me reagu këto vizualizime tjera në këtë poqe. Një është me highlight, edhe tjetër me filter, apo mos me reagu heqë. Për shembull në këtë rast by default e kemi highlight. Mi po do me bon filter, me filtru. Edhe mirë po në këtë vizualizimin e por për e highlight. Ta është që kam do të kjo është nëse i klikujmë 2013, këtu në mbejtën vlerat vetëm të vitit 2013, dërsa këtu në hjezohen. Ta është nëse shkojmë prapë edhe po e klikujmë, po i thymë që edhe këton filtrana, atëherë nëse klikojmë 2013, atëherë vetëm na filtrohen. Filtrohen, do më thonë, dy vizualizimet. Mundemi me botë njëjtën, për shumë për shtesin një vizualizim, mundemi me thonë që kur e klikoj këtë vizualizim, atëherë për shumë kjo nuk përdu me reagu heqë, kjo mbejtet zdo heri njëjtë, dërsa kjo tjetëri filtrohet, edhe tashti kur klikojmë këto në United States, ta marim shambull, për e shohim qësh nga kanë filtrua dhe përna jep po, se përna thot, shumit se e shqitjeve që kemë bërë në shtetit e bashkune të Amerikës e kam pos një diskant që ka qenë haj. Ndërsa në Kanad, prapë, do më thonë shumit se në shqitjeve, vetëm në Fransë me diskant medium, pas kemi shqitje ma shumë, sepse se me haj. Në Gjermani që nga ketje kondër, sa do më thonë, ideja këtyre nuk është vetëm estetike, po është nga të mundësën me po ma shpejt edhe me kuptu ma shpejt se kompletat analizën që jetu e zhvillu. Edhe më thonë, për duke i regullu mënyrën se që vizualizimet tjera reaguin kur ti klikan me një vizualizim caktu. Edhe në këtë mënyrë është ma shpejt edhe ma qartë se qka është të ndodhë. Kur folëm sot, edhe në fakt dia kur bisedum edhe deri sot çka kem bosh që për mi kriju këtë vizualizime i kem përdor implicit measures, dhe me thonë thjesht e kem marr një kolon të saktu, e kem marr një figur, edhe e kem marr të marrim shembol month name, edhe kem thonë të x-axis pa shkru diçka heq, pa e bon me nëj loj formule, nëj loj kalkulimi, thjesht e kem vendosë që lëndar për shembol sales price, edhe kemë thonë bëna i sum, ose average, ose minimum, e kështu më rrë. Kjo, thamë që krynë punë shpesh, edhe shumica e raporteve, dhe më thonë që fillojnë, pjesa e pore e raporteve është që me u shfaqë një pasqyrë se që është kompaninja ka performu. Dhe më thonë, faqet e pora janë të dhona ma përshkru se ju shumë të detajune, po dhona ma të përgjithshme, që me po gjendin e përgjithshme. Po zakonisht kërkesat për raporte shkojnë të bo ma të sofistikune edhe rjedhimisht mundësia që na me bo zgjidhje pastaj me thjesht këto formula që na i gjeneron sistemi janë ma të vogla. Pro çdo herë pastaj ngritet kërkesa që me tentu me bo vetë formula edhe me gjithë sakt ato që po dojmë ne me gjithë. E në këtë aspekt, kjo mënyrë që këtë qëshke me pru deri tashti është ma e kufizume. E qka dhëtë me bëmë këtë rast, dhëtë me shkru formulat vetë. Edhe kjo quhet, këtu janë explicit measures, formulat që i shkrujmë kështu vetë me dorë më një familje. Këto kryo mjërë manuale, për të përdur gjuhën DAX, kjo është Data Analysis Expression, është syntaxa e Power BI.
është ta një tjetër M language, e përdoret më pak, mirë po kjo është pak më, kjo përdoret zakone shumë, është kryesorja në fakt. Është ma fleksibile për shkak që mundesh me kriju një formulë një herë edhe pastaj me përdore e ripërdor në shumë mënyra ndryshme. Edhe gjithashtu në momentin që kriju një formulë, na shfaqet këtu unash edhe çdo herë e dim sakt se cilën formulë i po doj me vendos në vizualizim, por dallojmë prej tash ku e morëm një kolon edhe shkruajmë një proces pak më të gjatë. Okej. Okay. Mirë po këto formulat ku shkruj mundemi me gjeneru në dy mënyra. Mundemi me shkru një measure, një formulë, quhet measure për shkak që kur krijohet nuk mundemi me pa po të tillë sikur këto kolona që i kem krijuar. Këto janë të mira për shkak që këto aktivizohen vetëm kur i vendosim me një vizualizim të caktuar, një measure. Mirë po në anën tjetër mundemi edhe me shkru në formë të kolonës. Dhe më thonë si calculated columns. Pra, kjo, për mes kësine formule, mundemi me kriju kolona tjera që evaluon ose logaritë në rasht për rasht. Për shambull, jemi në këtë pikë, edhe kër e shohim datasetin, i shohim për shambull prej dhonave kemi so unit, so njësi janë shqit, so ka qenë qmimi, so i kemi shqitjet gross, so janë discounts, e kështu me radhë. Mirë po, ideja që mbetet pastaj është që po jo në fakt implicit measures u mbetën aty ku mbetën, do të thonë vetëm në atë vizualizim caktuar nuk munden me u ripërdor në asnjë rast. Explicit measures që i krijojnë pastaj munden me u përdor e ripërdor në çfarë do lloj çfarë do lloj kalkulimi tjetër. Tashti kur e shohim te kjo tabela, për shembull e kemi gross sales, mirë po nuk i kemi, ta marrim shembull, nuk i kemi profitin. Nuk i kemi profitin hiç. Tashti çu shkrihet profiti është për shembull e kemi gross sales, mirë po e kemi edhe një kolon tjetër që kjo na tregon se sa ka kushtu me i prodhu këto produkte cilat janë shqit me këtë shmi. Do më thonë, na shqitit i kemi 529.550, ta morëm shambull, mirë po vlera për me u prodhu këto edhe deri me shku në vend ka qenë 393.380 në këtë rast. Tash ideja është që duhet me post një kolon tjetër që na tregon sa është profiti, sa kompania ka profit postë prej kësaj. Përmes këtij formule, domethënë në fakt në këtë rast edhe nuk po nevojë me ndonjë formule shumë e thjeshtë, mirë po për shembull do të shkruaj me bon new column, edhe me mjalon emrin profit. Edhe me bon e barabart, edhe me bon gross sale, më referu kësaj kolone. Nëse dikush për jush ka punu shumë me Excel, në Excel mënyra që bën kalkulimet është në post të sales, dhe më thonë bën një thuje për minus B2, ta morim shumë, apo B2 thuje për C2, mënyra që funksionon në Power BI është në nivel të kolona, dhe më thonë, do të më referu komplet kolonës. Pra, kër e shkrujmë për një qos gross sales, njëherë është emri i tabelës, se që të financials, pasaj vje gross sales. Edhe këta e bojmë minus COGS në këtë rast, kjo që e tregon cost of goods sold, dhe më thonë sot ka kushtu. Më jafton me shkru para përsisht me di që emnin e kolonës, sistemi pasaj ta rekomandon vetë. Edhe kem kriju një kolon profiti në këtë rast, edhe këtë kolon mundemi me shkru pasaj me e spesifiku me thonë që kjo është decimal number, mja vendos këto prejse djetore, ose dhe mundemi me thonë që kjo është currency, dhe mja vendos sistemi e shenë e dolarit. Kjo është, për këto bile nuk patë nevoj me shku një formullë, mirë po, nëse dojmë me i vendos të formullat, para se me shkru një, është të rëndësishme që te kjo tabela ku jemi me kriju një tabel tjetër, e cila
Nei, ndonë formule, dhe më thonë ai spesifikon e di në vendin saj, se nëse e shkrym një formule tashti, ruhut në të njëjtën tabelë. Pastaj bëhet pak më e vështirë me u lokalizu gjatë kohës nëse dataset i rritet. Çka rekomandohet me bë, është që me shku tek table view edhe me shku new table. Nëse shkon tek model table view edhe klikon mbi emrin e tabelës, atë shkrim tek new tables. Edhe sa new tables zakonisht janë emrin measures. Edhe dhe që baje barabart, kjo nuk vendosim kur gjo mirë, po thjesht na krijon një tabel të re që është empty. Edhe pastaj këtu i ruajm këto formulat që i shkruam. Për me kriju një formulë nuk ka nevojë thjesht nuk ka nevojë me kliku këtu domosdoshmërisht, mundemi prej këtu me kliku një measure, me kriju prej table view me mundem me kriju një measure edhe prej model view. Pavarësisht prej ku i krijojmë këtu ruhen në të njëjtin vend në këtë tabelë. Mirë po, nëse shkojmë edhe klikojmë ta marrim shembull mbi këtë tabelë, atë më duhet me kriju një measure këtu. Atëherë neve na ruhet te kjo tabelë caktuar. Edhe kemi pastaj një ide më të qartë ku me gjetë. Këto po e bëjmë profit për alloj me amnen, edhe measures janë shumë të një numër i madh janë thjeshta paraprakisht njëjta me Excel-in, edhe e shkruajmë sum, edhe po themi se po dojmë me bën kolonën profit, po dojmë me bën me mbledh krejt. Në këtë rast ashtu kjo është mënyra domethënë që shkrihet një measure më thjeshta që domethënë fillimisht i referohet të tabelës edhe pastaj jam në të kolonës. Edhe kur dojmë e përdor, pastaj mundemi me po për shembull ta marrim shembull këtë rast, po e vizualizojmë në Boston Discount Brand, edhe po dojmë Boston Discount me kuptu ku kemi profit më shumë si kompani. Edhe që detyrisht po na dalë që kur Discount Brand është high, profit ne kemi më të nolët, që është pak e që deshme. Mirë po kjo është ideja, do më thonë tash të e kemë kryu, kjo është ajo measure që i shkrujme, do më thonë, në mënyrë manuale. Këto measures ta sharojmë edhe një sa, nëse kthehemi këto, tashti nëse i klikojmë këto kolona tjera, do më thonë, këtu i kemi të vizualizune. Mirë po këtë si measure, nëse klikojmë si përsoj, kjo nuk na jep kur gjo. Do më thonë, ideja është që këtu edhe nuk e ngarkojnë sistemin shumë, edhe hynë në përdorim vetëm kur i vizualizojmë. Mirë po pastaj mundën me u përdur edhe ri përdur ma vëndë si formule, që i kemë shru qysh, bëse që kemi me po në kemi me po pak më vonë. Disa operatorë të quajmë që përdoren në DAX apo që janë të mundshme janë prapërsisht të ngjashme edhe me gjuhë të tjera të cilat përdoren për analizë nona, për shembull e barabartë, kjo është kur don me është shumë e thjeshtë, do të thonë e barabartë, kur don me bëu diçka not equal to, që nuk është e barabartë. Ta marrim shembull, po duhet me kalkulu shitjen, edhe vendosim këtë shaj, mirë pa vendosim Francën, atëherë na i kalkulon shitjet për krejt shtetet përveç Francës. Kjo është shenja më e madhe, më e vogël, e mundemi me bëm bledhje, zbritje, shumëzim edhe pjesëtim për mes formulave, kështu më rrë. Disa për formulave kryesore që përdorën, kemi këto që sa po i përmenda, mbledhje, më nxjerr mesatarën, minimumin, me i thy, do më thonë pjestim, numrim thjesht e kështu më rovë, mundemi me kriju kolona, do më thonë, ose formule që janë conditional, që do thotë, për shumë dhe është if, besoj që keni dëgju për if else, mundemi me kriju kolona që na japi një kolon tjetër të bazu me një kolon ekzistuese, ta marrim shembull nëse kolona me këtë emër është më e madhe se 50, na jap këtë vlerë, nëse jo na jap këtë vlerën tjetër, e kështu me radhë. Kemi edhe për text functions, se kemi një kolon që përmban text, mundemi me i përdur se cilin pe i këtyre formula, për shumë të concatenate i bashkon dy kolonat ndryshme që janë me text, edhe i bashkon me një vend të vetëm, proper është e njëjta, ta marrim shembull sikur në Excel i kthen në kolonat e çdo shkruajnë të parën e rritë kështu me radhë. Janë këto filter functions
Çka do të thotë për shkak calculate është ndoshta funksioni më e rëndësishëm kur vjen fjala tek measures apo tek formula që përdorim për shkak që na mëson me bën një kalkulim të i vendos disa kushte specifike. Nëse keni punu me Excel, fa morim shambull, nëse duj me i bo sum, ose me i mbledh shqitjet, vetëm për një shtetë saktun, përdoret sum if, count if, e kështu më rodhë, ndërsa në Power BI përdoret calculate, na mundësën që me kriju një funksion brenda calculate, a pasaj me vendus një filter. Edhe gjithashtu mundemi me bo kalkulime në bos të shqitjes, për shembull day diff, këtu janë prej më të rëndësishme. Day diff na jep diferencën mes dy datave, edhe na i kthen këto ndesh në ditë, në orë, në javë, në muaj e kështu me radhë. Nëse i përdorim këto funksionet year, month dhe day, edhe i referohemi një kolone cila ka datën aty, atëherë mundemi përmes year me nxjerr vetëm datën, vetëm vitin, muajin, ditën e kështu me radhë. Edhe kemi këtu time intelligence, që na mundsojnë me bë kalkulime për një periudhë caktuar. Ta marrim shembull të dates year to date, nëse dataseti përmban disa vite, mirë po don me kriju një fashe ku i sheh shitjet vetëm para atë vit specifik, edhe e përmes këtij funksioni i kthen shitjet që i ke vetëm para atë vit. Nëse është quarter, dates quarter to date për atë quarter, ose month, ose dates month to date për atë muaj. Date add na mundëson që me shku mbro pas sa do që dojmë një vit, dy vit, apo nëse dojmë i krasu shqitit e këti viti me shqitit para 10 viteve, kështu me rovë. Edhe dates in period mundemi me specifiku, ta morim shambull me kalkulu shqitit brenda disa mujve caktun, apo një periudhe caktune që na intereson neve pak ma shumë. Këto pra në lidhje me pjesën e for math edhe dex functions, tashëm kemi në dishka me pytje, dhe tash, jo, okej. Okay. Dhe më thonë tek math and stat functions, syntaxa është prafërsisht e thjeshtë, dhe më thonë e përdorëm sum edhe për me sum një kolon që është numerike mundemi me mbledhë, mirë po nëse du të më siguru që skori është e formatizune si numër ajo kolon, përmes average e morrim mesatorën, përmes count i numrojmë gjitha rreshtat në një kolon, mirë po i njërojmë ato blanks. Count rows si funksion i numëron gjitha rreshtat pavarësisht çfarë të edhe ato blanks që janë. Ku është dallimi me count apo distinct count? Është se count i numëron krejt rreshtat, mirë po distinct count i numëron vetëm vlerat unike në atë kolon. Për me po dallimin mes këtyne, ta morim shembull, po duim me kuptu te kjo tabela që e kemi këtu, so llojet produkteve i kemi ne që i shesim. Nëse e shkruajmë ta morim shembull, po e bëjmë një measure, edhe po e bëjmë product number. Nëse bëjmë count, product, edhe vizualizojmë, pa vendosim si, po na del 700. Përshka 700, sepse shkon i numëran count, i numëran këtë rejshtat që i kemi në këtë tabel. Edhe nuk ne apë ato që e do, mirë po distinct count, pastaj, i numëron vetëm vlerat e veçanta. Nëse e shumë distinct count, atëherë 6, që po i bjen që ne kemi vetëm 6 produkte branda kompanisë që i shesim. A nëse shkojmë këtë mundin me po prafërsisht, e shohim që janë vetëm 6. Në më thonë, kjo është dalimi mes count dhe distinct count, kjo në nëzirë vlerat e veçanta me një kolon të caktume. Minimumi edhe maksimumi besoj që janë të qorta, na tregojnë për shembull shitjet ose varësisht cilës kolon ju referum, mirë po na tregon vlerat minimale apo maksimale. Ta morim shembull në këtë rast, nëse doj me dit unit sold, so ka qenë vlera ma e madhe e njësive që janë shit për një transakcion të caktun, atëherë e kryojmë një measure të re,
A dhe i themi Max Units Sold. Do të me përmend që emnin e formulës mundeni me lonë që shdo, nuk ka nevoj me qenë e në gjithë, nuk ka nëjë regullë, vetëm jafton që mos me qenë emnin ndë një funksioni që ekziston. Edhe po e bojmë max, edhe unit sold. Arsye pse e shkruajta këtë edhe pse është e vetë shpjegueshme edhe e thjeshtë, për shembull, po na tregon që numri i mas shumë të që janë qitë me një transakcion është 4049. Këtu të tek values mundemi me shku edhe me i thonë që në i qëfash numërin e plot. Ok, atër vjera ka ka 4492. Dhe me thonë, me një transakcion mas shumë të janë qitë 4492 njësi. Po, për dallim prej tools-ave tjerë që përdoren, kur e shkru një formulë të tillë, atëherë ajo mbetet të tillë si engor, me një panyre engor, këtu pro mundemi pastaj me vizualizu edhe me po për çdo kolon tjetër se qysh varion ajo vlerë. Ta marrim shembull, nëse e klikojmë një kërkojmë një table. Edhe nëse e shohim, nëse tashti e vizualizojmë në bazë të produktit, ta marrim shembull, edhe vizualizojmë këtë variabël, atëherë maksimum i thamë që ke ai numër, mirë po tashti për çdo produkt të caktuar na tregon sistemi se sa janë shit mas shumë, disa ka qenë vera më e mollë. Do më thonë nuk është që ajo kufizohet vetëm me na tregu një shifër të caktuar. Do më thonë ajo po që na tregoj që 4492 është vlera më e madhe, mi po pashtë tasi nëse e përdorim bazë të produktit, na tregon për se cilin produkt so ka qenë vlera më e madhe që me një transakcion të caktuar. Tashti për shkak se vendosim bosta të country, atëherë na tregon edhe se cilën shtet ku ka ndodhur. Kjo për shkak të kuptojnë që kjo pas ka ndodhur në Amerikë. Ose mundemi me po ta marrim për shembull një bosta discount brand. Dhe më thonë kur shqitjet kanë qenë haj, kur zbitjen pak ka qenë haj, kaq produkti, kaq njësi janë shqitë me një transakcion vetëm, kaq kur kanë qenë low, e kështu më rrë. Dhe më thonë, ideja është një variabël nuk është e kufizuar vetëm si numër, dhe më thonë që me përdor vetëm si vizualizim një vlerë, mirë po mundet me u përdor edhe ri përdor në vizualizime tjera. Divide, kjo divide e bën është kjo funksion tjetër që e ndon që e bën, domethënë është thyrje, domethënë është që i pjeston dy rreshta. Kjo është shumë e thjesht, për kjo është domethënë funksioni dhe e shujmë divide edhe i vendosim cilat kolona po dojna me i pjestu, ju përmundemi edhe thjesht e përdur shenjen e pjestimit. Në këtë rast për shembull thek në këtë rast për shembull mundemi me kriju një measure edhe me thonë po dojna me kuptu sa e kemi margjën e profitit. Edhe këto e kriju një formullë ku themi po e bojmë profitin thyje për gross sales. Shkojmë e bojmë një measure edhe shkojmë profit margin edhe përdurim funksionin divide. Tek divide pastaj ju referohemi kolonat të cilat i kemi kriju. Ose për shembull në këtë rast nuk kemi nevojë ne për profitin me kriju një measure ose me shu funksionin sum. Mirë po mundemi me përdur thjesht këtë formulën që vetë se e kemi kriju. Tashti me bon profit. Dhe bëjmë këto thyje për, në këtë rast nëse dojmë me ju referu shqitjeve të përgjithshme, nuk mundemi me shku vetëm si gross sales, për shkak që kësoj në të me shku një funksion tjetër, me thonë thyje për shumën e gross sales. Edhe kjo pasaj në jep ato që po e kërkojnë. Sepse nëse thjesht i referohesh me një formulë, një kolone të saktë, pa specifiku sakt çfarë lloj kalkulimi po dën me to, po dën me bën atë sistemi nuk e kupton se çka je të dosht me saktësisht më bë. Tash nëse e vizualizojmë ish profit margin na jep 0.20%.
Këto ne funa nevojitet si përqindje, në këtë rast na dha 0.20, kështu që këtu klikojmë mbi formulën që kemi kriju, edhe na hopet automatikisht kjo pjesa ku mundemi me formatua dhe me thonë që kjo është përqindje, edhe me spesifiku se so prej se vjetur decimal points po dojna më ne këthi. Për shembull, margjën e profitit e kemi 20.4%, që do të thotë fitimin e posër kompanija e ka 20.4% për kitë produkteve që i shetë. Tashtë këto mundemi me morë edhe me vizualizu me po, nëse të morim shambull, prapë kjo shkon në bostë të produktit, mundemi me po të cili produkt ma sakte kemi këtë moshtë fitimit, apo qështë varian bostë të produktit. Edhe që shpona të regon tabela, pravërsisht që janë ka e njëjtë, mirë po nëse e bojmë një ranking këto, atër puna del që kylloj produkti i saktum, puna jep profitin, morzën e profitit më të mëllë. Po, mundemi me po edhe në po në cilat shtete kemi profit më shumëti, ta pa e vendosim both countries, morzën e profitit e kemi më të mëllën, për shembull në Francë, pak më herët kur i pom vizualizimet e pom se Franca ka shteti ku nuk ku e blerë që i bën nuk i ka me këto discount me zbritje të mëdha, po më shumë ti ka me zbritje mesatore dhe kjo po ka kuptim tash që edhe këto po del që marzha e profitit është më e madhe. Gjithashtu mundemi me po edhe margin profit edhe në bosë discount brand. Dhe më thonë, bosë, nësë për ju që nuk e dini kjo discount brand, band, e spesifikon që kur është bon që kjo transakcion, so ka qenë shqitja, so ka qenë zbritja, a ka qenë zbritje e vogël, e mes me e mod, apo s'ka po zbritje fare. Ta është në bosë kësoj, bosë discount brand, po shkojmë e përvendosim profit margin, edhe po ta shohim tashti, okej, margin e profitit ma shumë të ekimi në transakcionet, ta marrëm shumë, për në thot që kusë kemi po sas një zbritje, pasaj në medium, pasaj në high, pasaj mësë po ku kemi, më të vogën e kemi margin e profitit në produktet që kemi shqit, apo në transakcionet ku kemi po sas zbritje të ullët, pak, dhe më thonë. Kjo është ideja me divide, për dirë sërë si funksion i thjesht, kur gjë që punan me to, e ditë që mund do të këgja shumë me kry punë, këgja i nevojshëm. Ta që kemi disa logical functions, edhe dy janë kryesorët, njëra quhet if, edhe tjetra është switch. Këtu me një farë mënyrë e luajnë rolin e njëjtë, mirë po, që na mësoj me bo që me kriju një kolumn tjetër në bostë të kolumnës ekzistuese. Ta morim shembul që është funksionalitet kjo nëse me një vend i kemi gjdo punëtor edhe shqitje që i ka bo gjdo punëtor, mirë po i kemi të caktu, kemi thonë kur gjdo punëtor i cili e ka rritë këtë shqitje të caktu në kualifikohet për bonus, ndërsa tjertë ju, atëherë për mjë letu vetën punën me kuptu kush janë ata persona që kualifikon për bonus, shkuj me kryu një kolon tjetër, a dhe me if nëse shqitjet në qëtë kolon e mërinë ose e kalojnë që të vlerë kualifikohet për bonus, për ndryshe nuk ka bonus. Më thonë kjo është ideja me if else. Ko përdorime të shumë ta, mirë po është kogja i rëndësishëm. Ta morim shambull, mundemi ne këto me kriju një conditional column, edhe mundemi me thonë nëse për shembull unit sold është më e madhe se 2000 ose një numër çfarë do, atëherë kthena që shumë njësi janë shit shumë njësi, ndërsa nëse jo na këta nuk janë shit shumë njësi ose above average, ose do më thonë ma shumë se mesatorje ose ma pak se mesatorje. Për shembull do na me kuptu se në cilat raste kemi kur janë kemi shit me një transakcion ma shumë njësi se mesatorje e përgjithshme. Qysh me kuptu këto, mundemi për shembull disa hopa.
mundemi me vendosë për shembull me një kod, me thon tek unit sold. Mirë, po dojna me kuptu se është mesatarje. Po e kthejmë në average. Edhe po thotë që mesatarje e njësive qitna me një transakcion të caktun është 1608. Ne mundemi me mbojt me në këtë numër edhe me thonë ashtu, ose mundemi me specifiku si funksion. Për shambull, po e kryim një kolon të ri, edhe po thejmi, pjalojmë emnin units category sold. Edhe po thejmi nëse, if, kolona, po i referohemi kolonën si quhej units, do më thonë unit sold, po thimi nëse që kjo kolonë është më e madhe se mesatarja e krejt, do më thonë mundem me shku funksionin average, edhe këto me shkru unit sold, do më thonë këna i merë mesatarën, edhe po thimi nëse me një transakcion që e shekëtë një kolonë është më e madhe se mesatarja e përgjithshme e qësoj kolonës, atëherë këthena above average, për ndryshë na i këthen below average. Edhe tashti na i këthen dy, na i ka këthy dy vlera, above average edhe below average. Dhe më thonë, këtë rast mundemi me po që me identifiku që njësi që janë shita janë matë mëlloja apo matë vogle se mesatarja. Për shumë nëse shojmë këto above average, ose nëse e filtrojmë, ta shojmë above average, edhe shkojmë i shohim vlerat, në këtë rast unit sold, për shohim që dhe më thonë se cila shkon 1611 e si, përso e patu me satorë 1608. Dhe më thonë, gjdo rast kur kjo e ka posë këtë vlerë, atëherë e ka këthy above average, apo below average. Në këtë rast, për shumë, mundemi me i po, se ta morim shumë për e kryem një matricë tash, një matricë është pra përsisht e një si tabela, mi po në mundësën që me i po edhe kolonat mënyrë ma specifike që është dojmë ne, ta morim shemull po e vendosim shtetin të kërrejshtat, mi për mundim me vendos edhe këto të kolonat, këtë kolonën që sa po e kryon tash, above average edhe below average, edhe këto me shku me e vendos shitjet, dhe më thonë e patëm një, ose profitin që e patëm. Ose edhe tjetra që mundëm i thjesht me shku me e vendos kolonën me i numru në fakt që është units sold, edhe këto me thonë të përbojmë count, sepse kjo na i numëran krejt transakcione që shkujnë 700, edhe në këtë mjërë mundimi me kuptu se so transakcione që janë bon, përse cilën shtetë kemi posë njësi që janë qitë poshtë mesatarës, mbi mesatarën apo poshtë mesatarës. Dhe më thonë, kjo është ideja që është përdorët if. Ka shumë mënyra tjera me përdorë, mundemi me thonë që nëse profiti brenda një transakcioni e mërin këtë vlerë, atëherë është profiti lartë, për ndryshe profiti vogër. Mirë, po ideja është që tashti kemi kriju, të përdur if, kemi kriju dy kategori. Kja dhe këto në fakt nga mundëson kjo formula if, dhe më thonë, kemi thonë nëse që kjo vlerë e plëson që të kështë këtana above average, nëse jo bana below average. Në rrasë tjera, ka rrasë për shembul kur ka nevoj me i vendosë ma shumë se dy kushte, mundemi ato me bon edhe për mes if else-it, mirë po nëse doj me bon ashtu, atëherë të kjo pjesa e fundit, kur jemi në pikën, dhe më thonë else, që ka me bonk, edhe këto të asarojmë kur jemi të eshtu një formullë, na del kjo loj udhëzu si këtu si për, edhe na të regon me të kajtër se ku gjendesh. Për shambull, në mëndi që i kemi shkru këto, edhe jemi të këpisa e fundit, po e bojmë presja njerë, na të regon që na gjemi të result i false. Nëse dhe na dojmë me vendus edhe një kusht, me vendus tri kushte, atëherë tek pjesa këtu mundemi me vendus pasaj një kusht tjetër prap me e.
Me thonë if units sold, pa e vendosim një kusht tjetër, më e madhe se në këtë rast 500, atëherë bënej medium, e për ndryshe atëherë bënë below average, vetëm opse nuk është e sajtë mirë po, arroba me hopë thojzat. Ok, ta është i kemi vendus tri kategori, dhe më thonë tri kategori të saktumën. Për e pomë që, kërë shumë e falë, nëse dhe me vendus ma shumë se dy kategoria, të ere formule me një parënyre komplikohet pak. Dhe për shkakun këtu kemi thonë nëse që kjo e plëcon që të kosh, atër këthenaj above average, nëse nuk e plëcon, atër kemi thonë bane një kalkulim tjetër, edhe atër nëse kërë mërin që të kosh, vendose medium, për ndryshe bane below average, edhe kjo është në regullë komplet, mirë po ne pak më herët bisedu ma për funksionin switch, e kjo funksioni switch në letëson këtë farë procesi se në mundëson me i shkru disa funksione disa if else edhe me i bonë në mënyrë shumë më të thjeshtë. Ta morëm shumë, po e kryu një kolon të ri, edhe po e alojmë profit level. Edhe po e bojmë switch, po e përdorim. Pas kër e përdorim switch, është një funksion tjetër që du të me shku brenda switch, edhe ai është true. Kjo është by default, sepse i themi që ndërmeri këto veprime nëse që kjo është e sakë, dhe më thonë true, edhe atër shkumi ju referuhemi kolonës. Për shembull, po themi nëse profiti, dhe më thonë financials profit, është nëse me një transakcion është më e madhe se 100.000, atëherë na i kthen high profit. Presje, mundemi me shku prapë njëjtën, do më thonë me bëmë profit, financial profit, për nëse është më e madhe apo boras se 50.000, atëherë na i kthe medium profit. Edhe në këtë mirë mundemi me vazhdu, po mirë po që përshujmë krasë me F, mundemi me vendos diso kushte edhe kjo me qenë prapë në regull me një farë mënyre. Me qenë formula ma e pasur. Edhe tek e fundit nuk po nevoj me shkru heq, mundemi me shkru else me bon low profit. Nëse nuk e plëtson asë njën e pështu në kushte, atë na i kthe low profit. Edhe pasaj na kryohet një tabele til me këto që shikimi kërku. Në më thonë, këtë njërë këtu janë dy funksionet kërësore që përdurën për me kryu, në më thonë, formula kolona conditional, në më thonë, të kushtëzu në bose një kolone tjetër. Këtu nuk do thotë me sen vetëm bose kësaj kolonës, mundemi me bëmë edhe një kalkulim tillë që me thonë nëse kjo kolon e ka këtë kusht, edhe kjo e ka këtë kusht, edhe kjo e ka këtë kusht, atëherë na kthen këtë numër të caktuar apo këtë djerë të caktuar e për ndryshe na kthen një tjetër. Do të thonë nuk janë të kufizuar vetëm me ato brenda një kolone, mirë po brenda asaj që ka gjendet me një kolon, mirë po mundet më morë parasysh edhe kolona tjera. Tashti nëse shkojmë prapë këto, për kryojmë një matricë tjetër, edhe po i numërojmë transakcionet ku kemi pas profit madhë vogël apo të mesëm, në bazë të se cilit shtetë, apo në bazë të se cilit të marim shambull segment këtë rast, se segmentet për i vendosim tek rows, për rritim pak, edhe po shkojmë profit level për vendosim të kolonat, high profit, low profit, apo medium profit, e këtë values po i numrojmë, po e marim këtë unit sold dhe po i numrojmë transakcionit. Po e bojmë count. Edhe po na del që high profit i kemi pos
na thënon total mirë, po prej qeverisë, prej government a small business i kemi dyja, do më thëmë prej qeverisë mas shumë të, low profit i kemi në këto në këto segmente, edhe medium profit, do më thëmë numrin e transakcioneve ku kemë pos high apo low profit. Dhe më thonë tek high profit në gjithë ere po figuron qeveria me transakcionet që kanë gjeneru ma shumë të profit për këtë për kompaninë tonë. Më thonë kjo është ideja e këty, kjo është ideja e EPA dhe Switch. Ta shumë a kime nëjë pyti nëse janë të qalta në regullë, nëse kime nëjë pyti diri këto, atëherë mundeni me u inkuadru. Nëse jo, atëherë po vazhdojmë. Ka një funksion tjetër, ose që me thonë funksioni ma i rëndësishëm që përdoret në Power BI është funksioni Calculate, përshka që kjo funksion a mundëson që me vendus filtera, do me thonë me vendus disa filtera po disa kushte brenda një logaritje që e bojnë. Ta morim shembol, ne në mbase datasetit po e shumë që kemi shitjet në bazë të segmentit, në bazë të shtetit, në bazë të produktit, e kështu me radhë. Mirë, po dojna me kriju një kolon, një formull, që me kuptu se sa janë shitjet totale në Gjermani, vetëm në Gjermani, së përna interesan për tjera të eqë. Atëherë, shkojmë e kriju një formull, e kriju një mezhër të ri, edhe shohim Revenues Germany. Që është përdojrët funksioni calculate, është fillim e shkruat calculate funksioni, nëse ajo logaritja që e kemë bon, vetëm se egziston, dhe më thonë, nëse ajo logaritja që e kemë bon, vetëm e kemë kriju më herët ne si measure, atëherë mundemi me ari përdojrë, për shumë nëse dojmë po vetëm profitin në Gjermani, nëse e shohim tek on është tek measure, se kemi një kolumë kë e kemë bon për profitin, mjë për në këtë rast në apodoj në gross sales, me kuptu në Gjermani. Atëherë, fakti që nuk është si formulë, do të me kriju brenda këti funksioni. Për bojmë calculate, a këtu themi sum, na i mbledh, gross sales, edhe e mbyllim thujzën, edhe bojmë presje, edhe me njëherë sistemi nga të regon që këtu je tek filteri një. Tek filteri një, po tashtë e është mundësia që më na me vendus një filter që pare po dojmë, edhe po themi që country, kolona country është e barabart me edhe shumë Germany, këtu dhëtë me qenë sakt me shkru kolonën ashtu qyshë, dhe më thënë sakt. Edhe nëse e kryojmë tashti këtë formullë, atërë tek Revenues Germany na jep vetëm komplet shqitjet na jep vetëm komplet shqitjet në Gjermani. Ta shohim tashti ta morim këtë kolonën gross sales. Do më thonë komplet qitit i kemi 127 milion, mirë po në Gjermoni i kemi 24 milion. Do më thonë, kjo është mënyra që përdoret calculate, kjo nuk është mënyra vetëm, mundemi me vendosë edhe shitit, ta morëm shemë në lidhje me një produkt të caktun, apo me një kusht të caktun, mundem me vendosë disa filtera, nuk ka. Për shembull, po e vendosim pas me një produkt pas SEO, edhe na vjen një kërkesë me kuptu se sa produkti pas SEO është shit në Gjermani. Do të thonë deri këtu është komplet në rregull formula që kemi shuar, vetëm mundemi me bëu edhe një presje tjetër, edhe me vendos product që e pat që quhej është e barabartë me pas SEO. Edhe në këtë rast na del që ky produkt të shitë vetëm për këtë vlerë caktuar në 5.56 milion janë shitë të këti produkti në Gjermani. Do më thonë, në këtë mënyrë mundemi me shkru e rishkru, do më thonë me vendosë qëfar dhe loj filteri, qëfar dhe loj kalkulimi ma spesifik. Të për shambull janë të rëndësishëm, se ta morëm shambull nëse kompania dënë me ditë se sa është përqindja e këti produkti të paseo, që shqit në Gjermonin krasi me krejt shqitit tjera, po të morim shambull nëse e fshim këto, so përqen ka kontribu Gjermonia në shqitjet e përgjithshme. Momentin që e kem kriju këtë mbledhje vetëm për Gjermonin, atëherë mundemi me shku edhe me kriju një formull tjetër,
edhe me thonë mjelon emnin Germany vs. others, se nuk, edhe me bon tashti me bo divide, edhe e bojmë revenues Germany, e bojmë divide me sum të krejt gross profit, gross sales. Edhe në këtë rast nëse e vizualizojmë, atëherë e shohim që Gjermania ka kontribu vetëm të regulojmë, të bojmë 1%. Dhe më thonë, 19.5% shqitjeve të përgjithshme vinë prej Gjermanisë. Mirë, po nëse dojmë që shtamë o specifiku me një produkt, faktum të bojmë shumë që pa temnin paseo, product. Atëherë na thotë që shitjet e paseos në Gjermani në këtë rast kontribuojnë të 4.3% të shitjeve të përgjithshme që kompania i ka pas. Do të thonë kjo është ky funksioni calculate, mundemi pastaj pse pak më herët bisedum edhe për time intelligence functions. Për shembull, këto janë time intelligence, me kuptu ta marrim shembull çka ky produkt sa shqit vetëm vitin e fundit, apo kështë më radhë, mundemi edhe aty me i vendosë këto lloj kalkulimesh. Ose për shembull time intelligence, ta mund shembull, po e fshim këto, po e bëjmë vetëm shqitjet në Gjermani në vitin e fundit. Po e fshim funksionin dates year to date. Edhe këtu po e vendosim date, financials date. Edhe ta shohim. Dhe me thonë 18.28 milion. Apo i bje kjo që në vitin para prak, për me kuptu këto, du të me vizualizu në bost të vite, për morim edhe vitin. Edhe po e vendosim shtetin. Edhe po e vendosim shitjet, gross sales. Edhe po na del që, dhe me thonë, dates year to date, kjo formule që e kem kryu, po na thot që në vitin 2014, sepse kemi vetëm 2 vite, Gjermania i ka gjeneru 18.29 milion. Edhe që po del që është në regull, për shkak që në vitin 2013 i kemi këtë vlerë, ndërsa për këtë vit i kemi këtë vlerë. Nëse i kemi të rujtu në ambos të mujt, mundëm ja me bo dates month to date, dhe mi po vetëm për mujnë e fundit, dhe me thonë, apo mujnë aktual, borë barësish që i kemi të regullu në këto, dhe me thonë, kjo është ideja që shmundim me përdur calculate, është funksioni që na mundëson fleksibilitetin më të modhën, dhe më thonë me bo kalkulime këgja fleksibile. Nuk ndo një, nuk e di që ka ndo një kusht se sa so filtera mundesh me vendosë. Erza e ka bo një pyjtë, dhe më thonë këta filterat mundën me shku këgja shumë. Nuk e kam i numër të sakt, deri tash nuk kom posë ndo një anaj problem me vendus në filtera, mirë ku mundesh këgja shumë. Okej, kjo ka që lidhe me logaritit, dhe më thonë në këtë sesion 2 ditur që e kime është problem me shku pak më thellë në aspektin e logaritjeve apo kalkulimeve, mirë po mundësi që i ofronë, dhe më thonë janë këgjët e avancune, për kalkulime këgjët e avancune, edhe nevojitit këgjët ma shumë ko për me arritë këto kalkulime. Kështu që po do të me vazhdu me një pjesë tjetër, edhe kjo pjesë ka të bëj me row level security. E qa do të thotë kjo, dje kemë bisedu për shambull kër djemë puna me shpërndor raportet apo analizat që i kemë bo, prej përvojës personale që e kam të punu me një kompani të modhe, ka rrasë kur kemi informacione, ose kemi një tabel me donat në lidhje me kretë kompanin,
Mirë po tashin a kërku që me ja dërgu se cilit head, se cilit të theshtë njësi sa të dhona lidhe me punëtor të vetë. Tashti të morë parasysh që kompanija i ka më shumë se 20 njësi të saktune, ata bilën e modhe kryesore që e kryojmë në Excel, dhëtë me morë me ndonë 28 pjesës e 9 pjesë të ndryshme. Edhe me më ja dërgu se cilit veç e veç për mes e-mailit. Kjo është pak problematike për shkak që mundet aty këtu më bëna i gabim, më u harru në i filtrim dikon që e ke bëna e kështë më rrodh, edhe me shpërndov dona me të tjirt, dona cilat ata nuk supozohen me i po, dhe kjo mundet me nëzit në i debat apo në i pak në cit mëve. Edhe qka ndimon për bjajnë këtë rast është që ta mundëson që raportin e njejt me shpërndov me shumë users, qofta në nivel të krejtë organizatës, mirë po me specifiku se cili sakt se qka ka me po. Për edhe janë dy mënyra që shari jetë kjo, një është me të kriju role statike. Për shembull, role statike në këtë rast janë që e krijojmë këtu kur vendosin roli, vendosin bos të dhona. Ta morim shembull e kemi këtu country. Në këtë rast, do më thonë, ideja është, logika është e i vendos kushtet në bostë të shtetit. Tu që persona që vinë për Gjermanisë me po donat vetëm për Gjermaninë, persona për Francës me po donat vetëm për Francën, në Meksikë, në ekshtë më rohë. Nëse kishë qenë në i kolon tjetër ku thot manager's name, atër kishë mujt me specifiku atë lidi me menagerin, apo ka raste kur të dhonat janë shkrujtë në natë mirë për mes e-mailit. Ta morim shambull e kime një tabel tjetër, edhe në i specifikon që thotë tek se cilë segment, ta morim shambull, është nga një person që ka qasje të caktune. Edhe janë është e-maila e tij anësh, atë na mundsohet kjo me apliku dynamic role level security, edhe me specifiku që kur personi me këtë e-mail kyçet, ai le të ishte vetëm rresha që kanë të bëjnë me dhonat e tij, domethënë. Mirë, po në këtë rast ne nuk e kemi atë mundësi, kështu që kemi dhonat më të ngorta, edhe mundi me përdor një role level security që është static. Pra këtë mundi me shku me kriju një role, mirë është funksionon në që roleit krijuhën në këtu në Power BI desktop, i lije të emri, mirë po kur publiku dataset në Power BI service që e pondje, aty pas e specifikum të që tek që kjo roli saktun, userat me këtë email kanë qasje, te roli tjetër kanë këta qasje e kështu në rrë. Që zhvendosën në rolet, është me kliku tek modeling, ta shumë një diku shkaboni. Ok, nëse kemi ko, besoj që një bon. Po mësa e dijun që ligjeratën ja u dërgojnë, kam posat nësa pytje, po mësa e dijun që ligjeratat i dërgojnë me e-mail në kur të përfundojnë krejtë, edhe mund dhe një pasaj me shkollë me i po prej fillimit krejtë. Qysh me kriju një role level security tech modeling është një mundësi me bo manage roles. Për këta mënyrë që imi të bo, procedura është paket tjesht, nuk ka diçka shumë ndërlikune. Këtu kur hopët kjo manage roles, e kemi tech roles, a mundë e mishku me thonë që përde me kriju një role të ri. Aleksina e Lejmen përdojnë me ilon me kriju një role Germany të bo në shumë, që me në ishforës donat vetëm Germanics. Për me kriju këtë rol, do të me shku tek tabela ku gjendet kjo kolona Germany. Edhe me shku tek new, edhe në del kjo si kosht. Mundemi ose të e përdor formulën, apo në këtë rast është në regullë edhe kështu. Në më thonë tek country, po thëjmë nëse country equals Germany. Më thonë, kjo është roli që e kemë kryu për Gjermani. Të mundemi me vendosa dhe kushtet tjera që shpo e shohim. Apo mundemi me thonë, edhe country does not equal Germany, do të thotë që e kryon një kusht që mundësën tjerë me po krejt betëm Gjermani njo. Dhe më thonë, kjo është ide. Ta që për kryim, kemë thonë që për kryim kushtin një rol për Gjermani, në edhe pëthimi që country është barabartë në Gjermani, që kjo është kushti që e kemë vendosë. Edhe për e bojmë save, shkojmë ta shtek view roles as,
Ela não me é mundësin me testu këtë funksion që e kemë kriju, me posë a po bona jo. Kjo është e rëndësishme që ti para prakisht e shesë se qka ka me po përsu një kur të futët prej Power BI Service, që në e specifikujmë këtë rralë. Tash nëse e klikujmë OK, po thot Now View in S Germany. Nëse shkujmë këtë foqe, që përpushuhim shqitjet vetëm për Gjermania, dhe pse tabela ka qenë për krejtë shtetit. Dhe më thonë, gjitha krejtë qka do që kemi në këtë raport, kanë bëjnë vetëm me Gjermani. Që edhe këtu e kemi vetëm Gjermanin, shqitjet i kemi vetëm për Gjermani, ta shkujmë të tjera të barë qartë vetëm për Gjermani, dhe më thonë, komplet raportin a filtrohet vetëm për Gjermani. Më thonë, kjo është ideja që shfunksionat. Ta shtë e kemi të qartë, ne që personit që i jopim qasje në Power BI Service edhe e vendosim këtë rol, a i ka me po donat vetëm për Gjermani. Dhe më thonë që e po, procedura nuk është shumë e vështirë, pro përshkojmë për kryu me edhe një rol të ri në Francë, përbojmë këtë stop, e këtë momentit që e bojmë stop, na këthejhen prapë krejtë që ka qenë më herët. Ta është që me spjeguar njerë, përbojmë manage roles, pa kur dojmë e kryu një rol, shkojmë tech modeling, manage roles, edhe këtu pa e bojmë një rol të ri, ta është i pojaloj me emrin Franks. Edhe pastaj nga këtu shkojmë tech financial, sepse kjo është tabela ku i kemi donat e rujtëna, e bojmë new data, edhe ta është i specifikujmë kolonën që ku dojmë e vendos një këton. Dhe më thëmë pa bojmë country e barabart me France. Edhe, kjo është mundet me bëmë dhe switch to DAX editor. Kjo është do më thonë aje që na mundësot, mundet me vendus edhe kushtet tjera, këtu je vetëm frontës. Nëse country është frontë, segmenti është kështu atëherë, e kryer një rol, atë rol sakto. Okej, ta shti përshkojmë po i shohim view as, edhe përbojmë si frontës në prapë, edhe prishmerit janë që me i po krejt vetëm po, prapë vetëm për frontës. Ta që nga bisedu, më thamë që kur të bojmë raportin share në Power BI Service, atëherë ideja është që personat kanë posa dhe qosje në dhona, mirë po, kur vendosën kushtet tila, atëherë edhe ata dhonët këtë që kanë posjen vetëm për front. Qërë, do më thonë, në këtë ras, kur këthemi të tabela jonë, që i kemi dhonat krejt, këtu krejt që kanë ashtë që është shteti front, nuk në ashtë që kur gjatë tjetër. Do më thonë që me të regu siguri, nivellin e siguri, se në momentin që e vendosë këtë kusht, atëherë kemi morë këto rezultate. Yll Behrami po pyeta mundemi me jap qasje në raportet caktuara me të gjitha shënimet. Nëse në Power BI Service i kemi 100 raporte, por dëshirojmë që të shohim vetëm 2 raporte, po mundemi me arrit këto. Një mënyrë ke që tu e kriju një workspace, edhe me i përvendos raportet në workspace të ndryshëm. Për shembull, këto 100 raporte nëse i kemi për disa departamente ndryshme, edhe atëherë vendosim se si departament më jalon mundsinë ka një raport, atëherë në ato workspace i vendosim vetëm raportet e caktuara. Por sa një mundësi tjetër, bëse e shumë pak më vonë, është që dje, nëse ju kujtu të kemë bo një app, e kemë po që kemë bo share një aplikacion, një app, edhe aty tek app mundëshim me i vendosë se kush ka me posë qosje në atë raport. Dhe më thonë, janë disa mënyra që shë mundemi me arritë këto. Të i po krejtë dhonat, mi po të po vetëm raportet të caktume. Pra është totalisht e mundër. Këtu janë, dhe më thonë, Dynamic Role Level Security, është pra fërës e shtë e njëtë, vetëm e ko mënyrën që funksionon është pak ma ndryshe, nuk është shumë këtë rast për datasetin që i kemi ne. Po tash i ta morë më shumë, i kemi donat këtë në regull, që në fakt vizualizimet nuk janë atë qashtë regull, mirë po qëllimi ma shumë keqë me postë të cilën pjesë që funksionon. Në momentin që jemi të kënaqur, ta morim shembull me raportin që e kem kriju, atëherë edhe dojna me publiku, është i gatshëm, dojna me publiku në Power BI Service,
edhe me moshirë me pjesëtor tjerë të organizatës. Atëherë mënyra që funksionon është në momentin që jemi të knasht, mundemi me bo publish. Por nëse kemi foqe cilat nuk dujmë me ishë foqe në raport, mundemi për shembull këto, këtë foqen, ose këto me shku me bo, cilën do foqen me shku me kliku me djathën me bo hide. Në Excel nëse e bon hide, të hub të fshihet krejt, mirë po këto të del me një shenjë që është hide, mirë po në fakt hide bëhet në momentin kër publikohet në Power BI Service. Dhe më thënë kjo është ideja. Thashtë që funksionon publikimi, fillimisht përshkojmë këto edhe thamë që ajo të përshka Power BI një që mështë që këto raporte shpërndohen me tjertë në këtë mënyrë. Dhe më thonë në mënyrë që ata mos më posë nevoj me instalu Power BI në kompjuterat e tyne, mos më posë, dhe më thonë pritëshmërit e teknike lidhe me ta me qenë shumë të tëllë, ata vetëm tjeshtë me ditë me u kyqë me email tyne edhe me i po. Pra, për më u kyqë në Power BI Service, vetëm e klikojnë Power BI Service, edhe na del kjo epicpowerbi.com, edhe nga këto, pastaj shkojmë tek janë disa mënyra, mirë po janë disa mundësi këtu me kliku, mirë po ajo që neve na intereson është kjo workspace. Këtu e krijojmë një workspace edhe në këtë workspace atëherë mundi me publiku disa raporte edhe me specifiku se kush ka me pas qasje në ato raporte. Kjo është e rëndësishme për shembull që dje ja u tregova të raporti që kemi kriju me studentat me grupin aktual që janë të ndjek në Power BI në Creative Hub, po kjo është e rëndësishme se kur dojmë na me publiku këtë raport, për shembull Tech Home, e kemi këtë opcionin publish, sistemin na pyet se ku po dën me erujt, nuk thjesht nuk e publikon atë, për shkak të çështjeve të sigurisë, po thotë ku po don me rujti. Edhe duhet me vendosë se cilin workspace ku po don me rujti më saktë. Në këtë rast po themi që po e rujmë te Creative Hub. Edhe vetëm thjesht klikojmë edhe derisa sistemi ta publikon edhe na jep një okay, po na tregon tash se thotë po është publikuar raporti në Power BI Service. Pastaj kthehemi këtej, besoj apo shihet për krejt mirë. Okej, këti raport ja kemi në emnin free course, për shumë nëse klikojmë këto, i kemi krejt mënyrën që e kemi përgatit. Dhe më thonë, ideja është që këtë raport, që nuk është normal, nuk është ideali, mirë po ne vetëm të kemi kryu vizualizime, këtë raport mundën me po persona tjerë branda kompanisë. Po ideja është se qysh mundën me po ata, është që kur jemi këto, ne prej kësaj pike klikojmë këtu tek Manage Access, edhe pastaj prej këtu i vendosim personat që kanë me pas qasje në këtë raport të caktuar. Ose në këtë workspace. Edhe këtu mundemi me i vendos, kjo shkon bost e e-mailës e kompanis, edhe këtu mundemi me vendos që nëse personi ka me qenë viewer, dhe më thonë person që thjesht ka me hi, ka me po raportit, ta nuk mundet me bona i ndryshem, apo që personi ka me post në rol më të madh për shembull si contributor apo member, edhe këtu ne pastaj ju mundsohet që ata me dhonat ekzistuese me kriju edhe me gjeneru raporte të reja. Në momentin që jepet dikujt ky rol, atëherë ata munden nga kompjuteri tyne, do të thonë pa ja dërguar ti këto hiç më hi edhe prej sistemit me gjeneru raporte të reja. Bile edhe dataseti këto për shembull kur tham dje që mundemi me bë get data, në këtë rast ai mundet me kliku Power BI Semantic Model edhe me post qose të kritë këtë donat që i kemë përdojnë në mënyrë që i pasaj me fillu me kriju një raport për nevojat e ti personale apo të ati departmenti personale. Pra, këto i vendosin persona që kanë me post qasje në këtë workspace, alë që kanë me po këto raporte, edhe pastaj ata kyqen me email tynën edhe automatikisht ju del kjo workspace edhe kanë mundësin pastaj që me u kyq këto. Edhe këtu pasaj shohim se kush janë ata që personat që kanë qasje.
Ta shohim ta shte edhe një mundësi tjetër. Ta shte tham që në këtë pikë i kem kriju në diso raporte, dhe më thonë e para ke një që ja të regova dhe pa të bëj me atrëshën, një ke me shqitjet me sales, mirë edhe ne që a kem bo është që e kem kriju një app. Qa do të thot me kriju një app? Këto raporte i përmbledh me një vend të caktuar, mënyrë që personat që i qasën këtyre raporte me pas një pasqyrë të qartë dhe me pas dhonat të prezentuar në mënyrë të pastër. Do të thonë kështu e kem kriju një app. Kjo është ajo që na i mundson një app me kriju. Edhe pastaj prej këtë që ka mundemi me bëni, është që me shku prapa këtë te Creative Hub, edhe mi thonë që po dojna në qëtë aplikacion me vendu, apo po dojna me kriju një app të ri, në të cilin po dojna me e vendu, apo në këtë free course, po dojna me vendos në aplikacionin ekzistues, për shkak që po na nevojitet tash si pjesë si raport i ri me ju shpost persona tjerë. Që mundemi me shku këtë update app, edhe te content, me bon add content, edhe me vendos këtë raportin e ri që quhet free course. Këtu pastaj na shfaqet këtë kjo që e kemë punu. Mirë po, tek audienca, mundemi të ashtë pyetja ke më herë, ta mundemi raportin e njëjtë me e po disa persona e kështu më rrath. Ta ashtë ideja është që këto e kemi, këto raporte mirë për mundemi me kriju një audiencë të rej, edhe kësej audiencës më jalon e mënin sales. Edhe tek sales, me thonë që ta persona që janë tek sales, nuk e shohin raportin për attrition, as për free course, për shohin vetëm sales overview. Tek audienca tjetër, po ja bojmë free course, dhe këto përmes këtyne, që është me shenë e synit, po i thym që këta e shohin këto, edhe e shohin sales overview. Këto nuk i shohin, mirë po e shohin vetëm free course. E këta të Creative Hub, këta për thumë i shohin krejt. Dhe më thonë që kjo është ideja në qëtë mënyrë për një raport të njëjtë, në këtë mënyrë kene, dhe më thonë, një raport njëjtë e bën share për disa njësi, dhe më thonë, për branda kompani, se kështu më ro. Edhe e determinant të sakt, qka se cili share në atë pjesë. Dhe më thonë, që tash kërë kemë publiku, hajë që kemë tash kërë free course, është pak, një pytje po thotë, a kemi u pajis me libra folës apo dohet me e blej? Nëse, më falë, a më shme spesifiku për shfar libra e ki i fjallën më sakt, sepse trajnime që shimbojmë në Creative Hub, po flasë për Power BI, është që shkon përmes PowerPoint-it, edhe ingjizimet e çdo klase ruhen edhe mund është me i downloadu pasaj me i po ma vonë, mirë po nuk përdorën libra e kështë më radhë, nuk është i përdorim librat, nuk shkon përmes libra, mirë po përmes videova dhe kështu certifikim nuk e di sakt, mirë përshkak që kjo është më shumë sesion informus lidhe me Power BI, nuk e di sakt se a do të ketë anësh certifikim, por nuk besoj që do të ketë certifikim për i kësoj, mirë po ideja më shumë është që kjo me po me qenë si sesion informus, me po më sakt se kjo tool në lidhje me qka është, edhe nëse ju e sheni vetën, apo e konsideroni të nevojshme, apo konsideroni që mund të mi u kry pun juve më shumë, ma bon në punën që e bani, apo në karirën që pretendoni me e pasë. Dhe më thonë, kjo është ideja kur e kryojmë një raport edhe e publikujmë në Power BI Service. Një mundësi tjetër, pasaj është që me shku tek dataset këtu, edhe këtu me kliku Manage Permissions, edhe këtu me të regu pasaj cilët persona kanë me pos qasje në këtë dataset, mënyrë që ata kur të kyqen me email në Power BI në tynën, ku do që janë, ku e hopin, me ju dollë si mundësi që komplet datasetja dhe dhonat e gatshme të pastrune, me ju shfoqa dhe aty në kompjuterin e ty në që ata vetëm me fillu me punë.
Edhe kjo pastaj lehtëson shumë bashkëpunimin, edhe do të thonë brenda organizatës, se dikush merret me një pjesë që është ndoshta pastrimi, rregullimi i dhunave, dikush mundet me qenë më i shkatë në analizën, vizualizim, pastaj dikush mundet me qenë më i shkatë me kriju një raport që do këtë bukur, edhe është i postër, e kështë në më rrallë, që një raport i saktum, shkon disa dure edhe në fund e kemi një raport ma të përsosëm. Po, ekziston edhe mundësia pastaj që këto të dhona këto që i kemi të rifreskohen, dhe më thonë automatikisht. Pra nëse klikujmë këto schedule refresh, mirë po për me u arrit kjo, mund do të me u instalu një gateway. Kjo gateway është që e mundëson komunikimin mes kompjuterit tonë edhe këti sistemi Power BI Service Cloud, edhe në këtë mënyrë pastaj, mundësohet që me e vendos disa refresh për ditë të ndryshme. Në këtë rast, po thotë që ka pas probleme u kyç, ideja është që këtu du të me i bo edit credential, sa morim shamull, dhe po e bojmë që këtu janë private. Nëse klikojmë kështu, dhe më thonë ideja është që tashtë një mundemi me shkua dhe mi thonë që të raportin që e kem kriju, unë e kam trujtun me një folder të caktun, edhe ky folder përmes këtu çka bëm tash është që sistemi e lokalizoi ku gjendet ky folder, ku është i ruajtur, edhe pastaj çdo ndryshim që bëhet në këtë file caktum që e kam të ruajtur në Excel, ta morim shembull, tash te na vin dhonat për ditën tjetër, apo kjo është një, nëse kjo është një tabelë që na shtojmë vazhdimisht dhona, so çdo ditë që shtojmë dhona, në skorenci, mirë po ne e krijojmë këtë sistem, edhe i themi çdo dhona, rifreskojmë mënyrë ditore, edhe rifreskojmë në këto kod caktume. Ta marrim shembull 8 mëngjes, rifreskojmë 12 mëngjes, e kështu me radhë, apo mund është edhe çdo gjysore, domethënë 8 8 e gjysë ashtu me radhë. Tashti pavarësisht kush është të punon, cili punëtor është të punon në kompani në këtë file, në momentin që e shkruan dhona edhe e run, atëherë këto ndryshimet do të reflektohen kur ti vjen koha, kur vjen koha domethënë që e ke përcaktuar vetë. Kemi një koment kursi të prej një personi që punon si polis, thotë ideja e trajnimit që është në kjo është data science, edhe trajnimi në data science i ka është 8 mujor edhe i ka 6 module, thotë. Mirë po Power BI i ka vetëm një muaj për një muaj e një javë përfundon. Kështu që nëse jeni të interesuar, konsideroni që ju hyn punë atëherë vetëm mundeni me vazhdo. Një pyetje tjetër është, a është mundet që kur bëhet update raportit të bëhet refresh vetëm muaj në fundit të gjitha shënimet? Jo të gjitha shënimet. Në fakt, vetëm për muaj në fundit, ky lloj refreskimi që e kemë vendosur ne, ky lloj refreskimi e bën update kit raportin, domethënë. Edhe pastaj ti në raport, kur të publikohet, mund është pastaj me e specifiku vetëm muajin e fundit. Do më thonë mund është me specifiku vetëm muajin e fundit me zgjedh që e po mnej si slicer. Edhe aty pastaj ty me të paraqit dhonat e muajit fundit. Mirë po kjo që po thute, në fakt është e mundun, është një koncept që quhet incremental refresh. Edhe kjo bëhet në rastet kur kompania ka të dhona shumë, një sasi shumë të madhe të dhonave, edhe në moment nëse rifreskohen krejt, atëherë i merr ku shumë sistemet për me rifresku, mirë po atëherë përmes kësaj incremental refresh, po që kjo është një koncept pak më i avancuar dhe është pak më probleme u shpjegu këto, atëherë mundësohet pastaj që me rifresku vetëm dhonat më të fundit, mënyrë që me pos mos me randu sistemin. Do të thonë kjo është ideja. Kursi vetëm për Power BI nuk e kam qartë kur fillon, unë personalisht nuk e di mirë, po për këtë pyetje besoj mundeni me e pyet dikën e Creative Hub Dardanin, besoj edhe ja u jep një përgjigje më të saktë.
Ideja është deri këtu kemi arrit, ta morëm sa mundemi me i bon apply, edhe tham që nësë në këtë pikë na rifreskohen dhomë. Po, është anë një mundësi tjetër, janë disa mundësi tjera që na ofronë në sistemi, është që për shembull, nëse shkojmë këtu tek Creative Hub, tek ky raporti që sapo e publikum, që për shembull tham që më herët prapë po kthejmë ato ku i kemi specifiku, dhe më thonë, këtu te Creative Hub, kam thonë persona që i kanë qasje në këtë, e kanë këtë funksion, i shohin krejt raportet, mirë po këta nëse e lëmë një rol së kur sales, atër këta të sales i shohin, këtu i vendosin pasaj të sales kush janë këta persona, këta e shohin vetëm këtë raport, të free course i vendosin personat të specifikojmë, këta e shohin vetëm këtë raport, ose mundin me bo kombinime tjera, persona që mundin me po një raport caktu në një tjetër, e këtë më ro. Në thonë, kjo është ideja që shmundin me lidhe me atë pytin se që shmundin me shpërndo raport të me u po vetëm ato caktu në. Tashti, prej kësoj që ka mundin me bo diçka tjetër, dhe më thonë, në momentin që jemi të kje pika këtu, tam që mundin me e bo me vendos disa alarme me një farë mënyrë. Qenë këto alarmët, është që po dujna mi thonë, po e marim shambull max unit sold, e kem kryu një measure, që e ka numru, so janë njësi që janë shqit mas shumë të brenda një transakcioni caktu. Mjë për po dujmi me thonë që kur që kjo vizualizimi max unit sold, e më rrinë 5.000, ta morim shembul, po dojna me na orë një njoftim i caktun, edhe me na të regu që kja e kam rrinë që të vlerë caktune. Mjë që pasaj na me ditë që ka me ndërmorë dhe shka. Kjo ndodhë për shembul kur kompanit janë të bo, janë të, e kanë disa KPI edhe janë të indjek ato, edhe ata dojnë me ditë që për shembul nëse dojnë me di që ta morëm shumë janë të monitoru temperaturat e dhoma brenda kompanis, edhe thujnë që në momentin kur temperatura me një dhomë të saktu në bjenë nërë 18, atërë në dërgën një, në jep një alarm një që me shku me ndërmorë diçka. Po në këtë ras nuk e kemi atë skenor, po e kemi këto me unit sold. Ta është i mundemi me kliku këto a me bo set alert, a me thonë të që kjo kortën, pa kjo me i dhe të kjo tjetra, mirë po na po e përdorim kortën e dytë, edhe pi themi kur që ky kusht me aksionet sol, mundi më thonë ndryshon, vetëm ndryshon, pavarësisht a bot më i madh apo më i vogël. Apo i themi become greater than 5000. Çka më bën na del një action, çona një email. Edhe në këtë email përfshin jesh këmë është e mri em këto, edhe përfshin edhe këta persona saktun, apo më i me fshin vetin, edhe me thonë kur ta marrim shembull nëse kjo kishte qenë temperatura në dhomën e serverave, e mrin 18 gradë, që ja email që ty në persona, sepse këta janë që janë të merën me këtë punë, edhe pasaj i lajmëran kjo që temperaturat ka mrin që kaqë. Edhe në këtë mënyrë, automatikisht, mui me detektua dhe me shkua dhe me ndërmarë diçka, pa post nevoj që me ne gjithë kohën gati, të më thonë, persona pasaj nuk ka nevoj me u morë me këto vazhdimisht, so ka shku temperatura e shtë më rovë, sepse e dim që e kena një sistem dë vendosin momentin që lëviz diqka, atëherë kjo sistemi na jep një alarm betë. Kemi një pyetje, a do të për çdo dataset me mbajt backup që më shmon gabimet gjatë punës edhe si bëhet? Po, kjo është ideale për këtë arsye kompanitë, domethënë kompanitë mëlojat kur kyçesh me një sistem tyne edhe ata e kanë tregulluar në atë mënyrë që donat që fshihen munden me u bon recover për një periudhë të caktuar. Ideja është zakonisht kur punon me Power BI kyçesh me donat që gjenden në databaza, edhe ata vetë se kanë kriju një sistem, është i kriju në që i runa të dona, mirë për nëse ti të full për Excel, atëherë, kjo është një diçka që ti dush me umorë me tomë, është probleme të adhonu në një përgjigje për këto që shmundesh me e regullu këtë sistem, mirë po, gjdo herë është mirë me post një backup, një që kjo, ndoshta mundesh me bo këto që gjdo fund ditës aty ku punën, me bo copy, edhe me bo paste me një vend tjetër, mënyrë që të nesërit prapë me shku çdo ditë me bo këto, po nuk, për këto nuk kam diçka që ka mundem me thonë, sepse
Në Power BI, kur e konektëm Power BI me një dataset, është të vërtit nëse të fshinë dhe unë adhëm dhejtë, të fshinë edhe në unë tjetër, kështë që është problematike. Edhe kjo është pastaj mundësia që thamë që jemi pastaj ma të informun edhe e dim sakt që nështë në këtë rast mundemi me undi ma të sigur që nuk kam në nashku dishka në mënadoli ardorës për shkak që i kemi vendosë alarmë që njëve në nevojitë. Një mundësi tjetër që na mundëson sistemi, ky sistem është që këtë raport që e kem kriju me bon subscribe, edhe kjo pastaj në ndimon, në jam mundëson që komplet ky raport, ose disa foqe të caktune, me i bon sistem me një famyre screenshot të bazum dhonat e fundit, edhe me t'i dërgu në e-mail. Kjo zakonisht ta marrim shamu për dorët, ta marrim shamu drejtori për gjithë shemi kompani, si kokë të ka kërku me ja kriju disa raporte, edhe të thotë që a ma gjenë një mënyrë që në soherë që ka nëzyrën në mëngjes që të raporte me marrë në e-mail, mënyrë si PDF apo si PowerPoint, që t'i shë donat më të fundit. Edhe që mundesh me bon këtë rast, është që me shku me bon këto subscribe to a report, edhe këto me kriju një subscription, edhe ja len subscription, ja len një name, një e më të caktun, edhe specifikon apo zënë që këto me shku si PDF, apo si Microsoft PowerPoint, edhe pas taj e specifikon datën, kur kam janë njës që këtë proces, edhe kur kam e përfundu, edhe kam e ndodh në bazat ditore, mujore, apo javore. Edhe e specifikon nësa ora kjo kam e ndodh, në thona kam e shku ta ma në kohën e saktë. Edhe në këtë mënyrë pasaj sigurohesh që çdo gjë që ke bën, çdo ndryshim do të reflektojë i shkon drejtorit apo kush do që i ka kërku, edhe automatizohet si proces, nuk ka nevojë pasaj që me i dërgu mënyrë manuale, apo avaj me hime o kysh në këtë mënyrë, që shë ka bo deri tash. Këto raporte mundën edhe me u bo share, ose mundën me u eksportu si PDF. Nëse klikojmë në PDF, atëherë që bon, është që vetë në tjeshtë kënë e bon screenshot, a ta dërgën këtë pjesë, kështë në këtë mirë, mi po nuk më nëshë me bo scroll, ose mi po donat nëse janë hajtë, mi po donat që janë, që në dolin në sistem, qartë ta mund dëshë me i po masak. Dhe bëton kështu që që janë. Ose ka edhe raste kur raportet që i kryon, kanë me pos kërkisa që ti për ato raporte me kriju një prezentim në PowerPoint edhe mja prezentu në qofë në baza javore apo në baza mujore. Edhe nëse kiti një raport të tilë dhe zdo mujë ty nevojitet me shku me i bon donat copy-paste me kriju një raport të ri, atër është një mundësi tjetër këtu që donat që i ki për shambull, në këtë rast me i thonë e që tabelë po duhune me kriju një raport për me bo me hopë në PowerPoint. Edhe nëse PowerPoint është i kësht me e-mail të njëjt, dhe më thonë me e-mail të njëjt të kompanis, atëherë, në sistemi automatikisht në krijon vizualizimin këtë mënyrë në PowerPoint. Edhe në këtë mënyrë, ta është mundemi edhe me i fshi këto, edhe pas taj mundemi në edhe me kriju vizualizime tjera, për shembull, me kriju disa foqe tjera, këto është e rëndësishme me cikë që kjo është për shembull live data, edhe nëse në momentin që donat ndryshojnë në Power BI service, të ndryshojnë edhe në PowerPoint. Po në këtë mënyrë, ta morëm shembull ti e krija një raport me disa foqe, edhe sa me ato foqe që zakonisht ty të kërkohet me i prezentu, edhe pastaj ideja është që ti çdo herë e ki të gatshëm me një farë mënyre raportin. Tash të tras mund të më shku tek Edens PowerPoint. Edhe e vendosëm vizualizimin e dytë një line chart. Edhe ta morëm shembull i vendos këto dy mundesh me vendos sa do që dënë ti, një raportin e krija një herë, edhe donat pasa i ki këto model që janë të bazone në live data, zdo e i ki donat në saktume. Në këtë raport që ti
që mundet më të kërku me prezentu në boza ja bure, nuk ka nevoj me përgadit, e ri përgadit, po thjesht kanë edhe ja shpoz dhonat ma të fundit që të kanë gjeneru mjërë automatike. Më një farë mjërë e letësan edhe këtë pjesë, ka dikuj që i nevojitit kjo, apo ndoshta nuk i nevojitit mi, po më në cjë është me po që është këgja useful. Do thënë kjo është saj përket këti saj pjese, me hymë edhe një herë si recap, prej fillimit. Fillimisht ne në këtë dje që kemë bërë që kemë spjegu konceptin e inteligencës së biznesit, apo business intelligence, kemë thonë që është procesi i mblidhjes donave në mënyrë të strukturune, mënyrë që me mundësu analizën e tyne edhe me usiguru që nëzirim diso njohuri lidhje me biznesin, cilat pasaj na mundësujnë që na me morë vendime ma të duhura edhe që me gjose edhe ndihmojnë biznesin me avancu ma shumë. Power BI thëmë që e letëson këtë proces pasi që mundëson që me kriju vizualizime interaktive, konektuot në më shumë se 160 source ndryshëm të dhonav, edhe pa, mundëson që pasaj këto dhona që i kemi, ne që i ngarkujmë nga disa data source apo data bozat ndryshme, të ngarkujmë në një vend, të transformujmë edhe kombinujmë krejtë, dhe pasaj të kryujmë vizualizime ose raportet të tila, cilat pasaj nuk mbesin thjesht në desktopin tonë, e nuk shpërndohen me e-maila, mirë po shpërndohen në Power BI Service. Mirë po që tham që kjo komponenti është me pagesa dhe ideja është në çdo rrethon të kërkon pagesë, domethënë nuk mundet më përdor për free, kushdon që don më përdor me po sa siç funksionon, atëherë mundet më bën një free trial për 60 ditë, edhe ka mundësi pastaj që më ia prezantoj edhe kompanisë vet nëse pretendon ose mendon që munden me ndihmu kompanisë personalisht ka kanë vepruar se në kompaninë ku punoj, kemi qenë të bazuar në Excel, në departamentin tëmë, edhe i kam marrë të përdor free trial, i kam ndërtu disa raporte, edhe ju ja kam shfaq, pastaj ju kam tregu se çu duket një, domethënë këtë ai workflow. Edhe kompania si ka pëlqyer edhe kem vendos pastaj me i përdor don, më u zhvendos me një farë mënyrë analizën edhe vizualizimin me bomë Power BI. Kështu që në këtë pikë mund të ne edhe ju me vepru njëjtë. E punë që si Power BI Service ka disa pjesë, edhe këtu që falem deri tashti për shpërndarjen e raporteve, do të thonë një raport e shpërndon me disa persona, mirë po ja specifikon se cilës si çka ka me po, edhe automatizohet komplet procesi për shkak që një herë e krija një raport, dhona tjera kushtuhen komplet rifreskimi bot në mënyrë manuale, në mënyrë automatike. Kemi bisedu djela e pomë që Power Query thamë që është njëra pëjtë toolsa ma të rëndësishëm edhe ma të fuqishëm për pastrimin e dhonav, edhe kjo është të rëndësishme pasi që sari merë dhonav për disa databazave i kombinën me një vend vetëm, ka gjost modë që ato mos me qenë me pos problemi ose gabime në to, edhe mos me qenë qëjtë në njërë njëtë, kështu që përmes Power Query i regulan gjitha ato. Po, e bisedum edhe për një çështje, tham që ajo çka e bën Power BI interesante është që për dallim prej toolsa të tjerë, na mundson që një numër të madh të vizualizimeve e lehtësojmë në formulë krijimin e raporteve pasi që nuk ka nevojë me shkruaj formula të komplikuara për me i nxjerr dhonat caktuara sepse sistemi i bën ato përmes këtyre implicit measures. Mirë po thamë që kur avancohet raporti, kur kërkesat fillojnë me qenë ma të sofistikune, atëherë dhe pritshmëritë janë që analizat me qenë edhe ma të thella, edhe pasaj ideja është që duhet me vazhdu me shkrimin e formulave kështu në mënyrë manuale. Sot bisedum për disa për këtyre formulave që janë ma të rëndësishme, në fakt nëse i mësoni qëto formula, edhe pse janë të thjeshta, këgja keni me mujtë me kriju raporte të një numër të madhë raporte. Mirë po, edhe në fond që abamë është që e kemi vendosë role level security, mirë që me po që se cili me osiguru se se cili person që ka me po, dhe më thonë kjo që ke një cilësi e jarë zakonshme për Power BI. Po, na e bisedu ma dhe dje që 2 ditë nga 2 orë nuk janë të mjaftushme që me e kuptu edhe me mësu Power BI,
Po kjo ka qenë një mundësi për neve me e bo matë mirën tunë që me ju informu së cilit për pikat ma kryesore, është e vërtet që nuk kemi thellu me një pikë në përgjithësi, pasi që koha është shumë e shkurtmi, po jam mundu që gjitha pikat që janë ma të rëndësishme lidhe me Power BI, me i përmend, në njërë që me po së cili për juve se ku gjendet, dhe më thona, a keni për një me interesim, edhe a konsideroni që kjo tool mundet me ju ndihmu në punën që e bani. Që të pjesën 10 minutat fundit, pajlojmë për pyetje për gjigje, në mënyrë që çfarë do të keni diçka me diskutuar, mundani thjesht ndosh me u konekt me u kryq përmes mikrofonit apo përmes pyetjeve. Një pyetje lejohet më na dërgu këto slide në email. Besoj që përmes emailit kam ju dërguar komplet videon, edhe pastaj aty besoj që mundeni me i po këtu. Po besoj që nëse ata ja u dërgojnë atëherë mi kërkojnë edhe unë ja u dërgoj aty. A është më e rëndësishme Irza ka pyet më e rëndësishme SQL apo DAX në Power BI? SQL është database, do të thonë vend ku ruhen të dhonat. Janë disa lloje të SQL, MySQL, SQL Server e kështu me radhë. Ideja është që përmes Power BI kyç është në SQL edhe i importon tabelat ashtu siç janë. Edhe i vendos në Power BI. Pastaj duke u updateu tabelat dhonat në SQL të updateun edhe në Power BI. Edhe DAX është formula as po sintaksa që përdoret me kriju formula në Power BI lidhe me këto dhëna. Pra janë me një farë mënyrë procese të ndarë. A janë më të rëndësishme SQL apo Power BI? Ideja është që e mirës është me imësu të dyja, për shkak që si analisti dhënave kime pas pritshmëri me i njoftë të dyja. Po janë të si të ndonë me një farë mënyrë, është probleme, thonë është më rëndësish me SQL apo DAX, apo Power BI, ju po se përket pytje si tonë e SQL apo DAX, është probleme bo me dhonë përgjigje këtu, sepse janë dysa në krejtë ndryshme. DAX-i dhe më thonë është sintaksa që e përdurim në për me kryu formula, SQL është bandi ku ruhën dhonat. Nëndësish mësaj të dyja të ku intereso për të dyja. Më dy kapit që ka është role level security. Role level security thamë është që kërë e kryojmë këtë raport, një raport të saktu, që i ka dhonat për krejt shtetet, ta morë më shambull, për mes role level security, ne e specifikojmë se kush qka ka me po. Ta morë më shambull mundim me kryu një rol, edhe me thonë që vetëm shtetet, personat që bëjnë pjesë në rolin që e kem kriju për Gjermani, i shuajnë donat për Gjermani, për shembull. Nëse i ke qenë më herët këtu e kem kriju një rol Gjermania, për shembull, nëse shkojmë tek US, edhe në këtë rol në Gjermani kemi thonë që krejt dhonat, këtë raportin atë del vetëm për Gjermanin, për shtetin e Gjermanis. Pra kjo është me osiguru që nëse e ki dhona për shemë branda kompanis, edhe ki me ndo me gjitha de, me 5-6 departamente, atëherë t'ja u dërgon në raportin e njëjtë në Power BI, mirë po e spesifikon se se cili person për se cili njësi departament që ka këmë po. Kjo është role level security. Nëse është e qartë. A kemi një pyetje tjetër diçka? Apo ka qenë e qartë diçka apo ka diçka ka nevojë diçka më sqaru më shumë? Për me printu raportet në Power BI janë disa mënyra. Një mënyrë është ajo që sa po ja tregova më herët, kur thamë i bëjmë këto export edhe si PDF. Kur e bëjmë export si PDF, atëherë për shembull këtë faqen po duhet na më bëj export. Atëherë e shohim që funksionon, tash do të më prit deri sot na krijon sistemi. Do të thonë chat që e banëm që e printonëm. Chat vizualizim e banëm si PDF edhe nëjka shfaq këto në këtë mënyrë kështu.
domethënë si PDF. Kjo është mënyra, por sa një mënyrë tjetër pak më e avancuar kur kompanitë duhin me i printu dhonat, mirë po ajo është ka nevojë për sqarje më të madhe mënyrën se ç'është funksionon. A ka verzion pa pagesë për Power BI? Verzioni pa pagesë është në Power BI, ky që e kam downloadu në desktop. Do më thonë, gjdo analiza, po gjdo vizualizim mund është me bo në këtë mënyrë, që e kam bo pa dhe mënyrë matë bukur, ma vizualisht matë mirë, krejt pa pagesë. Mirë po pasta ideja mbetet, kur dhe me bo në share këtë raport me tjertë, ata du të me posë folit e instalu në Power BI, a pasaj ti këto du të me ja dërgu për mes e-mailit. Edhe në rrasë që ata dojnë me bo në ndryshime të dhonat, ata du të me posë që dhonat e njëta identike si ti në kompjuterat e tyne. Mirë për nëse e ki vetëm për përdorim personal, nuk ki nevoj me pagu Power BI, dhe më thonë Power BI Service. Ky Power BI Service për cilin kam fullon, ky paguot vetëm kur dojnë me bo raportet shirë në nivel organizate apo me disa persona. Për kështu, do më thonë, mund është jeshtë me do më du papore edhe me fillu me i kriju raportet në këtë mënyrë. Edhe kjo funksionon, me një, do më thonë, edhe në këtë mënyrë funksionon, por nëse e lidh me një dataset në Excel, so herë që i rrumë donat, ato ndryshime reflektojnë edhe në Power BI, këtu në raport. Po do më thonë, për këto në desktop nuk ka nevojë me blejë. Me pagu kur gjo. Vetëm nëse ti dën ato raporte me i bo shirë, ta morën shemë me drejtorin apo me menagjerin e kështu me rogë, edhe ata dojnë me i po donat real time, nuk dojnë me instalu kur gjo hëngjë, vetëm dojnë me u qasë kështu për mes Power BI Service, atër në këtë pikë bëhat pagesa. Nëse besi që ju këmë përgjigjë pyetjes. A kemi një pyetje tjetër, diçka? Nëse nuk kemi një pyetje tjetër, atëherë ka që keshim për sot edhe për këtë trajnim, besoj që shpresoj që ju ka pëlqy, shpresoj që jeni informuar lidhje me këtë tool, e kam bo matë mirën që me mujtë mjë avoni pasqyrë për gjithës me lidhje me këtë trajnim, edhe kemi disa pyetje tjera. Vetëm një përgjigje të fundit, nëse e bojmë shirë të dhona, ta ka mundësi që me bloku dokumentin që versionit cilët i bojmë shirë nuk mundët me bojmë ndryshime. Por nëse e bojmë shirë edhe jo për mes Power BI Service, atëherë mundemi mi akufizu rolin e ti tjerë si kur viewer, në mënyrë që ai mundet vetëm me i po donat, mi po kur çfarë ndryshimi nuk mundet me bo atë. Do të thonë aty ku e krijojmë një workspace edhe specifikojmë që persona që kanë qasje janë vetëm viewers, do të thonë vetëm i shikojnë edhe nuk bojnë kur çfarë ndryshimi. Edhe në këtë mënyrë ata vetëm mundet me i po se çka ka ndodhur aty edhe kur gjë më shumë. Faleminderit tani herë gjithë dhe faleminderit edhe juve që i keni më keni dhënë këto komente të mira, atëherë natën e mirë edhe kalofshi mirë.